Ishte kjo edhe anketa apo lajmi që na erdhi prej kolegëve ton të televizionit 21 në Maqedoni, kolegu Valon Salloj, dhe përgjigje interesante, po edhe habi aty për qytetarët të cilët nuk e kanë pas haberin që ka ardhur një vendim i till, gjithsesi disa, me sa kuptova, shumica prej tyre kanë mirëpritur një vendim të till. Ne, prej fillimit, dëgjuam këngë shumë bukura të Bulza Havollit, në fakt nuk janë të saj, por interpretuam prej saj, bashkë me Djamt dhe me Bulzën tash e mi ullur në Lyriku, për me pyt ma shumë për të Djamt. Se zakonisht, edhe në emisionet e më parshme, kur kemi qenë me Bulzën, Bulza me Djamt, edhe ju kam prezentu kështu, më kam pyt njerës, po pse po i thua ashtu? I kam thonë, po kështu e kanë emrin, nuk më i kanë mendu që une... Po i them, veç këtu me Djamt, po kështu e ka në emrin? A të ka ndonë ndër njëre me tonë edhe tjertë pse me Djamt? Spari, falem dirit shumë për ftesën edhe Nina shumë e relaksume dhe knasht në gjitha që vi në studio të kjo. Pësaj përket emrit bendit, më ndodhë edhe vetë në pysim se e ke lonë Bulza me Djamt. Dhe është një pëpytjeve që neve na pëlqenë, këna bojnë. Dhe si ju përgjigjështi? Po. Që ta di me dhe ne, ta di edhe unë që kam i uthonë herës tjetër. Neve kemi artë, me thonë, të kjo konkluzion për arsye se të tre instrumentistët tjera, po performusit tjera janë meshkuj, edhe vetë mja jomë në femën. Edhe kanë qenë bagi gentlemana që me lonë Bulza me Djamt. Me Djamt, okej. Edhe mënyrë e mirë për me një amë një veçantë prej bendeve tjera, ndoshta që muj me i po. Faleminderit. Po, përgjithsisht, çka bën një këngë të mirë? Tash, nëse i him në spektrin profesional, ka mjaft komponent që e cilësojnë dhe e bojnë një këngë me qenë e bukur, po gjithë se cili e ka veshën që i pëlqenë muzika e ndryshme. Dhe më thonë, nuk ka... Na ma herët e diskutum, neve kem pak ka roko me muzika, roko. Dhe sa dhe më shumë se roko, po. E ma tepër, po ki edhe prej atyne që i cilësojnë disa kongë të tjera, si super kongë. Edhe në kur nuk kom qef me bo një farë dalimit e këto. Po për mu, për veshin tem, une e pranaj shumë i rokon edhe gjezin. Po jam shumë i tare muzikës shqiptare, më pëlqen tingulli i muzikës tonë, më pëlqen krejt ato kongë të vjetra, cilat kisha pas qeft njëherë me arritmi i përpunu, me dalëve to, dhe më thënë me një album, ose me një diçka, se javë zakonisht e du muzikën tonë shqipe. Po, në aspekt tjetër, kënga përbëhet nga dy komponent kryesorë, vargjet dhe muzika, instrumentali. Cila është më rëndësishme? Prapë për thëmë, po flasë vishë për personalës. Po, këndë vështrimi i personalës. Gjdoherë, muzika, teksti ndodhi për shtatët muzikës, ose është e kunder ta. Po, kur të dyja mi shërohen bashkë, dhe tekstin e ki një tekst melankolik, melodin e ki një melodi melankolik e cilaj flem veshit, të pëllqen veshit, të një metët një varë balonci me së dyja që nuk mund është me arritë me nda. Marë shembul, ka nga në që e këndu maherët Drena Bazit, Zjarë Akull, e ka një tekst, jashtë zakonisht bukur, po, melodin e ka edhe matë bukur, ndodhë që ka një herë dhe jam mund, po, e merë hien, po, kjo është pastaj krejta jo varët pi... Shijes. Po, pi shijes pi personit, po, për mu... Ose ku është kri më te për energji, a te puna për muziken, a për vargjet? Edhe njerë të të... Edhe ku është kri më te për energji? Po, po, fix, normal, normal. A dikur që se kupton tekstin heq edhe kanë që të ndurat kanë. Ka, fix. Ka shumë, bezoj Bulza prej eksperiencave në përndeja. Ka edhe në anën tjetër së fundi me Filharmoni në Kosovës e kemi pas Requiemin. Tekstin është ajo krejt e kanë di që e mi të thonë. Po, përqimi i emocionit, me anë të muzikës, me anë të interpretimit, pa tjetër që e nxalë një interesim, ose tjetër nane dhe e nxalë një knacit e personi që e në të gjanë. Cilat e në gjandret e muzikës që e ka më fështirë Bulza me interpretu? Pak më fështirë me një shkallë? Për fështirë? Jo, pa tjetër gjithë se cili mundet me pas dikur një dopsi që të zojmë une, Tallava, veç do më thonë, nuk kam shansa, unë i vlerësoj shumë persona që din me i bo ato melizmat të këti zhandrit, shumë është e bukur, në regull, gjithë të cila muzikë, po,
mu nuk më flan absolut hiç. Më bë me kënduën ato, e kam edhe motrën që më qesh gjithë, për ta thët lut, na thot, u të bëj hajgar. Na se mendova si opsion këto, mendova për atyre që i përmende rock. Jo, jo, që po du me dal, tash te ana profesionale, unë jam soliste, soprano, e diplomume, ka ndodhë që ka pas një arje që ke stagnu, ke mbet, u dashme përpunume, përpunume, zdisa erë dhe risa ke arrite një produkt final që te e një e knasht, se nështë ajo krejti din adin ato problemet të sane, po pak të në te e ndi rahat. Kush mendon që janë dy zanat më të bukur shqiptar për bulzen? Për mu, prej meshkujve, e vlerësoj edhe më pëlqen shumë zani e Eugen Pushpepës. Eugenti për mu është super këngëtar, ka arrit me bo super këngë bukra, edhe interpretim ti për të veçantë, një herit, ata shtoni me vazhdu tutje, po pe klasifikoj në dy grupe që e kemi rogën, po tash e kemi edhe të pjesa tjetër që muzikës shqiptare, që une vlerësoj ti për Linda Akaj. Ata kom pasu dhe profesoresh, po e ka arrit me i bo disa kongja, kësa kënë është bukra, me interpretu që me i lonë edhe të ne tjerë që bimë su edhe prej saj. Bukur dhe të skaje të zhanrëve muzikore i zhjodhe? Po, pa tjetër, në thashë për fillimit që qëto dyja, i kom se anaj shumë ka to kështë që. Po mi cilë është bendi më i mirë në historinë e muzikës? A, mos i të thonë për System of a Down. A këta e në System of a Down për ti? Nëse flasim për rokon, System of a Down pëlqen shumë. E kemi edhe një prej gitaristëve që i pëlqen shumë Nightwish. Edhe kërë më ka prezentu, faktikisht me grupi Nightwish, e këm pa që janë jashtëzakonisht grup i bukur, që kanë muzikën të i për të mirë. Te këto, do më thonë, te ana e rokot, po, anaj të qëto dy bende që më pëlqenjë. Mund je ketë që soprano në Kosovë, për shumë, nuk ndojnë këngë po edhe të Nightwish, po edhe të Epica, për shumë, Cry for the Moon, është jërë zakonë shumë, dhe vetëm një soprano mund t'i këndojnë. Që ta kësha pas qef, nështë ta me pas i një qëllim, nështë ta njësë të mas njësër me arrit një këndu, se jo, bajagi sfid, që sfida, bajagi sfidu, se po. Po këtën të mira këto sfida, se të pusin në botën e punës, ako ma më tepër. E që kjo është, kur të e dënë dishka, nuk do këtë që jetu punu. Do këtë që jetu kalu mirë, edhe pengesat edhe krejtë, nësa ne vinë pak ma ka shumë zona që mundet me na sfidu bulzat, se në pak mua betë para se të njësim bisedën, tash për mjekësin s'po flasim, ta jo se të sfidoj edhe aty. Qëne me mjekësin? Jo, veç për përvojave, më përgjithësisht, më karo që... Ok, tash mos dikush nga familja miret edhe automatikisht kene këti u njohuri. Jo, më përgjithësisht shkenca, më përgjithësisht, pëse jo, pa mjekët, që thojnë... Po, do të vështirësoj shumë jetë, po? Jashtë zakonisht. Po, do me me qenë pak të për mjek i vetit edhe dësanet e tjera, po do të me hi me hullum tu tash. Po jo shumë fel, se me bo me i me këshyri në sani, po të... Dështruar me mandin nga disa diagnozat e internetit. Nuk për më rrinë pagesa e kontrolave. Miza, kur këngë t'ju janë me djemët? Së shpeti. Së shpeti. Së shpeti. Se u myta t'u ta bu këtë pyti edhe me qëllim ja bëj, se du me nëzitë sa më shumë që me s'jedh një këngë. E di, faleminderit shumë, shumë faleminderit për përkrajen dhe... Po, të ashtë të shojmë, neve i kemi disa kongë që jemi tu i punu bashkë si band, edhe të shojmë në një të afer, një të arë në të afer, pësaj që edhe i realizojmë edhe vim, gjësëse edhe i performonë. Pa tjetër, gjithë mundirë në hapur, falemderit shumë. Falemderit shumë, falemderit. Buza, po edhe një këngë bashkë me djemë, do të nga këndoni në fund të emisionit? Pa tjetër edhe pësaj që ty këmë të pëllqyrë shumë. Ajde, oke, ato të atëzhojmë, do të apresë më shumë qëtë. Shumë falim dhejtë. Për kërkesat muzikore prej Lërikut. Mami ka pas Gjakovartja, po në qefin, sot ty me pjesën e rukut, duke ti nesër dikon që kënon disa kongë për qefin. Më besot që më del... Edhe përse ato që i këndoj dhe rita është bulzan pëllqyrë shumë. E pra, më besot që edhe në të bënë ashtë edhe më del për Po pratë jom në avantajsh, dy për mu, një për Lëriku. Edhe herën e kalume, që besa kanë qenë edhe një kongë, këdi që e kom këndu të kom thonë se të pëlqejke, për në tash nuk kom kujtohet e emre, po me hi me e këshyrë, po, unë gjithë më në kësha pas qef në të apo qefin, kur dush, në dash të apoj cover në Instagram, në dash që shdush, nëse kina i kongë favorit,
dhe shtregon. Herën e radhës kur ta vish në studio. Ke, sheh pa problem. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit Bulca. Faleminderit.